Mirë se vini në Wake Up në Top Albania Radio dhe në ekranin Top Channel 19 shtator 2024. Unë jam Blendi Salek, të bashkë me Engjina Sufin. Mirë mëngjesit të gjithëve. Dhe Nada Muçaj. Mirë mëngjesit të gjithëve. Gëzuar të Endën. Është Endë, po, iku më shpejt se shpritej kjo javë, me thënë drejtën. Edhe është një ditë që jemi të lumtur nëse vini re. Mua më duket sikur është piku i lumturisë të Endën, që ndron të premten, të shtunën bie pak, të dielën fiket fare, pastaj se nisi java e fillimit depresionit, po thua atë. Është vërtet. Po pse të Endën, Nada, pse të Endën? Po se e di që i afër fundjavës, ke vetëm një ditë punë, kështu që është ditë e lumtur. Ti ke atë, domethënë, jo vetëm ti, e kanë shumë njerëz. Është një gjë që quhet delayed gratification, domethënë kur ajo kënaqësia vjen me ngadalë, edhe ti domethënë është pritshmëria e një gjëje të mirë që po vjen. Avash avash po. E kuptoj. Po e percepton njëri. Sigurisht. Një minutë, dy minuta, kuptim ka. Ti je lumturia, lumturia duhet të zgjatet në kohë. Po jo, është reale, është psikologjike tek njeriu që po mua më fillon zakonisht tente në dark. Ose të prosë të premte në mëngjes, domethënë, po ti fillon që tente në mëngjes, e pas këtë shumë të theksuar. Do shtash të gocat, që nis më shpejt. Po, dhe u mbaron më vonë. Mund të jetë, mund të jetë. Po ti që mi e bërë si push verdi në nësë. Faleminderit. Sa i mirë. Si top tenisi, po. Jo, Angry Bird. E bërë si ato zësh të veshjil të verdh. Kam veshur një të verdh, është për juve në radio. Prandaj po. Po, na falni. Jo, s'ka gjë, s'ka gjë, s'ka gjë. Prandaj po i themi push verdh. Push verdh i nënës. I nënës. Faleminderit. I babait. Kjo do dalit të fiksim duket. Kjo do dalit të monitorojmë. Le të dalim. Push verdh i nënës. Jepini. Që ta dini. Na keni paradite nga ora 7 deri në 10 dhe në mbrëmje kur janë monitorimet. Në fund fare. Në fund fare. Fiksit. 8 e gjys diçka e tillë. Atëri bie po. Po, jemi edhe në dark në rëndë. Kam injorojni gjithë temat e tjera, injorojni ç'a bëhet atje, pse ka të bëjë monitorimet e mi. Kam në emision të tren edhe shtunën. Do ishte keq. Do ishte keq. Shtunën edhe tre prime time. Shtunën në Rusi. Po mirë, do dalësh dielën pun. Ti ke shumë qef të manifestosh këtë gjë. Kam qef se u mësova keq. Do të emision shtunës, më smjafton në ëndrin të prenda. Po, unë mësova të punoj gjithë javën, kështu që nuk. Po gjë e mirë është të tre. Po të trenë. Të tre. Me që bëjmë mëngjesin ta provojmë një lëndë darkën si jemi të tre. Uf minon. Uf minon. Po ti e di kush është pushverdhi? Pushverdhi i vërtet. Jo, jo, se di. Po. Në kohën kur unë isha në klasë parë, më duket, klasë parë, domethënë vite vite, shekullin e kaluar sigurisht, në shekullin tjetër. 1644. Është denja. Duhet të ketë akoma njerëz gjallë të brezitim që e mbajnë mend. Zogu i vogël, zogu i vogël pushverdh. Ishte ajo që në anglisht quhet stop, ja, fjalë. Stop action. Stop action është kur nuk ishte ky Marcel the Shell with Boots On që fitoi dhe Oscar. Domethënë që vjen kukullat edhe fotografohen dhe pastaj lëvizen pak dhe fotografohen dhe pastaj lëvizen pak motion. Dhe fotografohen stop motion. Pastaj edhe që stop action e quajnë stop motion. Kështu që u bë në kino studio. U bë për herë të parë edhe ishte zogu i vogël pushverdh. Po, që ishte me ca kukulla të vogla që ne i shikonim televizionin edhe pse ishin meruar ato shkretë që lë ashtu. Ishin meruar. Duhet të jep në YouTube, mendoj. Ishte bukur për ta parë. Duhet mendoj. Po ishte një hit i madh. Duhet të bëjmë vetëm dy seri, por ishte një kështu. Një hit. Atë shikonim ne. E ç'bënte ky i vogël nënës? I vogël nënës zogu pushverdh. Ishte rrinte. Hipte se ç'kishte, hipte se brisnte në. Ku ti më mund të vësh ato detaj. Dy tre gjëra të vogla. Kishte një emision gjeshi. Po që nëse ka një gjë që mua për shembull më lumturon shumë dhe më kënaq që janë ata zogjtë të vegjël ashtu të verdh. Që ecin shumë. Un kam dashur që ta marr një në shtëpi. Po. Një zog pule. Ta rris pa. Po jo, se do ngordh. Janë të miqshëm. Ose do bën një pul kështu. Do rripet zverku. Po, çon në fshat pa. Ë, vjen një interesant pule, si ka shtëpiake, jo? Vjen erë. Kam shumë vera pul. Po çka ka shumë vjen erë? Kotec në shtëpi. Vetëm peshku zemrat e veranda. Në balkon, pa. Balkon. Mirë, shumë mirë. Tuj, ti që del atje në. Është kjo në Top Channel-in. Kjo në Top Channel ka pula, ka pula. Si dhe a vërshemrin. Po shverë. Po gjithashtu ju e dini që në mëngjeset i nisim në këtë formë, me pyetjen e ditës. E cila për sot është kjo. Cili artist, aktor, apo personaj publik është më i dashuri për ju, ose e dashur për ju? Lexojmë disa komente. Na shkruani në 0694428873 dhe lexojmë disa komente. Genci thotë të huaj Guns N' Roses dhe Metallica, ndërsa shqiptar filmat e kinostudios Shqipëria e Re dhe gjithë plejada e aktorëve të mrekullueshëm shqiptar. Kush ishte ky?
Ky ishte Genci. Genci, po ne tham një. Genci Capo. Si, domethënë, shiko Genc, me shumë dashuri. Më falë, disa. E vështirësia e pyetjes është që të zgjedhësh një se të gjithë plejada është e ka të pamundur. Plejada Genc dhe i dashkë edhe me grupe Genc, me Metallica, të gjithë bashkë me James e me Kirk e me. Okej, okay, në rregull. Bardha është më korrekte, thot Alban Skënderaj dhe ja. Eva Alikaj. Shumë një, një mashkull, një femër. Një faqe tjetër komenton, ajo dihet Kozma Dushi, babuçi në Klapa. Sigurisht që dihet, unë këtë përprisja, ja u zbulua, pra. Përgjigja e saktë është Kozma Dushi. Eklidi thot, profesor doktor Al Pacino. Tomori thot, Florian Binaj. Ka edhe shumë komente të tjera, por kryesisht janë emra shqiptar. Për shembull Gazmendi përmend Reshat Arbana, Timo Floko, Suleman Pitarka, Violeta Manushi, Sander Prosi e të tjerë. E po tani. Po. Kryesisht emra... lidhen me aktorët, pra aktorët shqiptar. Shumë mirë, nga që është fjala aktor atje, artist aktor, po mund të jetë këngëtar, mund të jetë publik, po mund të jetë dikush tjetër thjesht një jetë. Këtë doni juve? Keni ju një personazh qoftë shqiptar apo i huaj që shumë e doni? Ose që ju duket që nuk ka njerëj që ta urreja, ku diun se çfarë, domethënë, janë ca që janë ka një aureol tjetër nga të tjerë. Nuk... Personalisht un kam shumë qejf Oprah Winfrey, besoj kam thënë. Po. Edhe tani edhe shumë e pasur gjithashtu. Po, kusht kemi një citat nga Oprah Winfrey më vonë sot. Po, me thënë të drejtën un kam shumë vite që ja shoh edhe intervistat e saj të mëparshme me personazhe të fushave të ndryshme, me njerëz që kanë kaluar lloj-lloj sohesh në jetën e tyre dhe më pëlqen shumë çesa e saj. Oprah Winfrey, po ty më na. Një sugjerim të vogël, mund t'ju jap meqenëse ishte Oprah? Patjetër. Ajo ka në Instagram një faqe që është Oprah Book Club. Edhe nxjerr gjatë gjithë kohës libra që janë shumë interesant, kështu që mund ta bëni follow. Klubi i librave të Oprah. Është pjesë e klubit të librave të Oprah, nëse Oprah të zgjedh, libri yt fluturon nga raftet e librave të Oprah. Është marketing i mirë. Ti. Unë do thoja Blake Lively, nuk e di pse, ka kohë që më pëlqen, është aktore e mirë, e suksesshme, ka një familje shumë të bukur, ka një partner të suksesshëm, një aktor fantastik. Sigurisht me humor të dy. Edhe ky është një tipar që pëlqen të gocat. Është ai Harrova. Okej, okej. E ngatrojmë Ryan Gosling gjithmonë. Ato do të thonë. Skajë. Reynolds, si ka Ryan Reynolds, model ajo, shkëta se ka shumë rë brenda. Po që mua pëlqen Blake-u, mos e shumti, edhe në botën e Hollywoodit ku jemi mësuar me ekstreme, është një njerëz shumë modest, i thjesht, një vajzë me stil edhe më pëlqen. Shumë nice. Pra ka dhe ta këto cilësit që po thoni se e përveshën atëm. Tani nga të huaj, shqiptar mund veqoja disa, po duhet vetëm një. Kështu që s'po them asnjë për momentin. Po, ha more thoj dy. Dale se siç jam menduar, siç jam menduar. Duhet përmendje një aktorin Robin Williams. Të ndjerin Robin Williams që ishte një aktor. Ne ka bërë fëmirin më të bukur. E jashtëzakonshëm, do të thosh. Dashuria e madhe për të. Dhe më ka pëlqyer si njerëj, më ka pëlqyer si komedian, më ka pëlqyer si aktor në çdo aspekt. Filmat e tij janë të mrekullueshëm. Vjen shumë keq se ai kishte një luftë të brendshme me depresionin, diçka që e fshihte me një buzëqeshje maskuese, po themi, po së brëndshmi vuante, ishte një gjë që unë lasë dia fare, po një botë mrekullueshme e Robin Williams dhe gjithë ato gjërat që ai krijoi. Ai qeshte, po kur ja shikon syt në foto, e kupton që ka një. Ti e kupton që je ke atë vëzhgim, unë skuptoja gjë, më thën drejtën, është, jo, kam patur. Okay, sigur kishte një trishtim. Po, kishte një trishtim, se kam atë shqis, nuk mund të bëj sikur. Ai, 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 pash. Ka një gjë që nuk shkon me të. Më pëlqen shumë, si njerëz edhe si artist, shumë i madh Robin Williams, më ka marr malli për atë. Kështu. Kështu që duam të dëgjojmë nga juve. 069-442-873 069-442-873 Mua kur më mërë mali për Robin Williams e ditë shbëj jo. Risho Mrs. Doubtfire okay. Po dhe Jumanjin Jumanj. Po Mrs. Doubtfire sepse është komedi edhe Jumanj, është fan. Po, e përmëndëm atë filmin What Dreams May Come The Bicentennial Man është njeriu dy shekullor. Dhe më thënë, filmat e ti janë pa fund, edhe personajit ose Patch Adams, për shumë kush ai doktori i fëmijëve të smurë me smundjet e kësia që a i bënd të lumë të rrën, shumë bukur. Nejse, donim të shim tani dy fjalë për humbjen e Gerti Bogdanit dhe ule pak bazën të lutëm. Të gjithë jemi shokuar nga sigurisht që unë e njëja Gertin e takoja erë pasere, se qëllonim që nuk e di sepse, po na binte rruga bashkë, e kam parë me fëmijët, e kam parë me Edlirën, e kam parë në televizor, e kam patur tëftuar e... të gjitha këto. Edhe kur e lexova lajmin dje, kur mbriti siç ju ka mbritur shumë prej jush në ato grupet e WhatsAppit e këto gjërat e tjera.
Në fillim mendova, ka ndodhur ndonjë budallik, e ke parasysh ndonjë gjë nga këto kështu. Pastaj lexova dy herë, pastaj mendova është fake news. Mm-hmm. Me thënë drejtën, mendova që është fake, do jetë një nga këto gjërat që njerëzit bëjnë kështu për të tallur ose për të për klikime ose nuk e di po. Se s'ka mundësi, domethënë, edhe sigurisht na vjen shumë keq për atë që ka ndodhur, ishte shumë i ri që Gerd Bogdanit largoi. Edhe ishte një djalë i mirë. Edhe fëmijët edhe Edlira do ta kenë më të vështirë sigurisht, edhe familja e tij, prindrit, ata që la afër, ata që kishte afër, ata rrethin e parë që ai lë pas, po edhe shumë miqë shok që Gerti i kishte. Edhe ata që nuk ishin shok të tij të ngushtë, sikundër unë nuk isha një shoku i tij ngushtë, e ndjenim atë njeriu që kishte norma ai. Nuk ishte kështu nga këta, domethënë, të gatshmi të thonë çdo gjë, të bëjnë çdo gjë që të kapin në një post politik apo ku diun se çfarë. Atë i pëlqente politika sepse besonte se mund të ndryshonte gjëra, mund t'i bënte më mirë, edhe nuk kishte atë urinë, atë zellin për të ngrënë gjëra. Më kuptoni? Edhe ishte një njeri i drejtë dhe një imazh i pastër, madje në një intervistë ai pikërisht këtë përmendte që bashkë me bashkëshorten tim Elirën zgjodhëm që të qëndronim në Shqipëri vetëm për fëmijët. Pra nuk ikëm për hatër të fëmijëve, por për fëmijët, sepse mendojmë që Shqipëria mund të bëhet. A? Dhe është një trishtim shumë i madh që njerëz largohen në një moshë fare të re, edhe lëm pas dhimbje për familjen e tyre. Ngushëllim. Kështu që ishte një befasi e hidhur edhe e papritur, jo vetëm për familjen, miqt edhe shokët, po për gjithë neve. Për gjithë edhe për ata që ndoshta nuk e kanë njohur personalisht. Ndoshta unë jam nga ata njerëzit, përfaqësoj ata që nuk e kanë njohur personalisht, po. Po, një së largu, po them. Së largti sigurisht që po, si personazh publik për punën që bënte. Mjafton, është nga ata njerëzit që kanë përshtypjen që mjafton ti shohësh një foto dhe mund të kuptosh ndoshta gjëra shumë pozitive tek fytyra e tij, po është ajo që tha Ada. Dhimbja në fakt i mbetet njerëzve që familjes edhe ata që jetojnë prap. Kam përshtypjen që ti me dhimbjen mësohesh, nuk është se ti e harron atë gjë që ka ndodhur. Uroj që ta ken të lehtë. Edhe se di, unë jam nga ata njerëz që mendoj dhe shpresoj që kur largojnë njerëz në një moshë të re apo që janë kaq të mirë edhe që i kanë plotësuar kaq mirë me shumë dashuri njerëzit dhe familjarët e tyre, mendoj që ata vazhdojnë dhe bëjnë këtë gjë, ndoshta në një formë tjetër, në një mënyrë tjetër nga aty ku janë, kështu që ka një gjë që mund t'i mbrojë. Do të mungoj, jo vetëm familjes, do të mungojnë të gjithëve. Do kthehemi mbas pak, jeni me Wake Up në Top Albania Radio. Mirësëri ktheheni në Wake Up. Nëse doni të dini një statistik, pyetja që bëhet më shpesh është si do të jetë moti sot. Pikërisht kjo është hapësira ku ne jemi me parashikimin e motit për ditën e sotme. Në fakt do të ketë vranësira mesatare dhe të dendura, të cilat shoqërohen me rreshje shiu të herë pas hershme, por me intensitet të ulët. Temperatura minimale sot shënon 7 gradë Celsius, dhe ajo maksimale 26 gradë Celsius. Dalemi tani edhe tek vendet e rajonit për të njohur me temperaturat përkatëse sa i takon qyteteve kryesore. Prishtina zgjohet me temperatura 11 deri në 21 gradë Celsius, Podgorica 15 deri në 22 gradë Celsius, Athina 19 deri në 27 gradë Celsius dhe Shkupi 13 deri në 22 gradë Celsius. Shkurtimisht u njohet me parashikimin e motit për datën 19 shtator. Pyetja e pamundur. Pyetja e pamundur për sot është pikërisht kjo. Mesatarisht një burri i duhen 45 sekonda për ta bërë këtë gjë. E thot shkenca. Veshë këpucët i lidhi? Sa përgjigje bukur. Ja. Si burrë që janë së po flasë. Shte bukur. Seriozisht, nuk më shkoj mendja fare. Sa sekonda të merë ty blendi? Do të veshë dhe të lidhi. E kuptoj. Po sa ka i kanë me ngjitse. Po, jo, po. Velcro. Jo, doja t'ua jepja si t'ua jepja kështu si atribut, e ke parasysh që janë shkafët që kanë lidhse edhe burra. Din të majtën nga djatha e dallojnë faktin. Jo. Jo, mendoj t'ua lidhin gratë, po, ama qysh e pinë të zin të burra. Çfarë mund të jetë Blendi? Një përgjigje nga ty? Po fakti që ti e ke lidhur me të qenit burr, do thotë që është një gjë që e bën dhe ti. Jo, po, domethënë pyetja mund të kem një pyetje më shpejt? Okej. Gratë bëjnë më shpejt apo më ngadalë?
Uhy, grasa bën fare. Grasa bën as vet. Kështu që s'është çiçi. Vet nuk e bën dot. No, nuk e bën dot vet. Hajde, hajde. Po. Jo, zgjedhin të mos e bën vet. M'fal. Nuk e di, jo, nuk e di. M'fal, nuk e bën dot vet për shembull të rruash mjekrën. Se s'ka mjekër. S'ka mjekër, po. Po ka barsteta. Do t'ja djegësh ti, mund të ishte të rruash, po. M'fal. Po ka më mustaqen çik push këtu. Po pse 45 sekonda ato hiqe për. Po, po. Për 45 sekonda ishin edhe ato, s'ki më rani. Ja, o falë, ne nuk kemi shtollung leshi këtu. Po fol për vete ti, shtollung. Shtollung leshi këtu. Edhe me laser bëhet me shpejt. Ku e ke? Në fytyrë ojër. Nuk kam nga okay, me laser gjithë okay, ju tham okay. Në orën 8 tek fiksi. Mesatarisht një burri duhet 45 sekonda, jo minuta për ta përfshirë. Kam laser gjithë andaj tha. Po, ta ktheja përgjigje. TMI thon ata, too much information. Okej, okay, okej. Okay. Mirë, shumë mirë. Pra duhet të gjeni se çfarë burrat janë në gjendje të bëjnë për rreth 45 sekonda në kokë. Domethënë fiks. 45 po. Me kronometër si i rregullat aty. Mesatarisht një burri duhet 45 sekonda për ta bërë këtë. Start. Okay. Fitoni kupon nga Enzo Atini. Okej. Okay. 100 euro, jo pak. E bëjnë edhe në mëngjes, edhe tani, para se të ikim punë. Oh. Është një gjë shpifur, si gjithë burrat janë të shpifur. Është çfarë po thot ajo? Në teksti, në teksti është gjithë ky domethënë. Mirë, do të jesh viktimën tani ti. Ne jemi të shpifur, po ju vdisni për ne. Ah, viktima, po tani. S'bëj dot pa ju. Për njërin do vdesim se ligjet, ç'do bëjmë? Po prapë, ne do ofrojmë syt. Prandaj po bëjmë. Ligjet. Kënga e ditës për sot, 19 shtator i vitit 2008 Blink 182. Janë në fakt po flitet për bateristin dhe njërin prej anëtarëve të grupit, DJ AM dhe Travis Barker, cili i bie Jazzit, janë lënduar seriosisht kur avioni i tyre në South Carolina merr përkot. Domethënë është ulja kështu pasaj avioni rrshket, një problem me rrotën e zbritjes të avionit, diçka e tillë. Bababum bababam, çunat përplasen gjak te gjak andej, por domethënë të gjithë gjallë, nuk ishte kështu, por qëran kështu si shtremët. Lejoni që të bëj një njoftim të vogël të Piramidës, i cili do të jetë programi më i ri që nis së shpejti në Top Channel dhe do të bashkojë familjet shqiptare. Jo vetëm marketing, por edhe mundësi për të fituar para. Para zotri. Sepse bota sillet rreth parave, emocione dhe surpriza. Aplikoni tani në topvizchannel.tv për të bërë pjesë e game show-t. Piramida. Më kujtoj Piramida jo. Dhe çata. Se do ti bota rrotullohet rreth parave të Edramive. Edramive. Apo si janë në qarkullim. Marka, do shkojmë ne te Piramida si mendoni? Ne të tre. Të tre. Si familje. Për çim se Lex do marr se është për familjarët, për njerëz të tjerë, jo për neve. Ekipi i familjes. Ne jemi po tani. Ne punojmë këtu, nuk do ikim të marrim lekët njerëzve. Por nëse un fitoj. Po ne po fitojmë do i dhurojmë. Kuptim ka. Ose do i dhurojmë. Ha, do i dhurojmë Oprah Winfrey. Oh, do lekti, do t'i dhurojmë ty. Okej, okay, dakor, t'i dhurojmë. Okay. Do i dhurojmë. Okay. Kujt do i dhurojmë? Kujt do i dhurojmë? T'i dhurojmë Enxhit. Jo, jo. Moj, familje e nevojë. Redon Makashi do t'i dhurojmë, që këndoi shumë bukur. Shampo. Kam ngjitur në fund të gjata, ka nevojë për më shumë shampo. Po prandaj preva zotri, se keni kuptuar se harxoja shumë shampo dhe është më thjesht, gjithsesi. Tani Enxhi ti ke diçka për të lexuar, po? Kam një gjë për të ndarë. Enxhi ka sjellë betaren sot. Po, kam sjellë betaren sot. Doja që të ndaje diçka me ju të dy, po më së shumti me ata që na dëgjojnë. Edhe na shoh. Ne na bëre në plan të gjithvesh. Po 40. Po puna ka ne tregon. Pastaj kam këtu. Gjithsesi, ideja është kjo që të gjithë ne kemi sfida në jetë. Ndoshta kjo që do të dëgjoni nuk është e lehtë për të bërë, por është e rëndësishme mbi të gjitha për veten tonë. Ne nuk mund thjesht të ulemi dhe të shikojmë plagët tona përgjithmonë. Nëse i shohim për një kohë të gjatë, rrezikojmë të identifikohemi me plagët tona. Unë do të flas nga përvoja. Identifikohesh aq shumë me historinë e fëmijës që u ngacmua në fëmijëri, sepse ishte ndryshe. Dhe më vonë zhvilloi ndrojtjen, ankthin dhe depresionin dobësues. Sa më shumë i shtoja historisë, aq më shumë krijoja një identitet rreth viktimizimit. Ndjenjes së pamerituar, të padenjë dhe një gjendje të vazhdueshme padrejtësie të brendshme. Gjërat e mira në jetë do të më gjenin, por unë nuk do t'i lija që t'hynin. Pse? Sepse thellë në vetvete, ndjeja se nuk i meritoja. Ose jeta do të mbekonte me situata ku do të kisha mundësinë të isha një version i fuqizuar i vetes time, por isha i verbër ndaj mundësisë. Unë do të vëreja vetëm plagët dhe dobësitë e mia gjatë atij takimi. Mos më keq kuptoni. Unë mendoj se është e rëndësishme të njohim plagët tona. Në fund të fundit ju nuk mund të shëroni diçka nëse nuk mund ta pranoni atë. Por thjesht të ulesh dhe të vëzhgosh këto plagë nuk të ndihmon. Nuk ndihmon askënd.
veçanërisht veten tuaj e dëmton. Nëse po e gjeni veten me këtë, shpresoj që mesazhi i radhës të vi. Ka një ndryshim shumë të madh midis të qenurit viktim dhe mbajtjes së vetdijes së viktimës. Këtë dëgjojeni me dëmshuri. Të biesh viktimë një situate, personi apo eksperiencë është e pashmangshme, por të mbetesh viktimë është një zgjedhje. Fatkeqësia juaj nuk është identiteti juaj. Ju keni dashurinë, forcën për të rikthyer veten, edhe pse ndonjëherë e harroni atë. Ah, sa e bukur. Shumë e bukur. Rikthehet Portokalli, sezoni i 42, nuk e kemi ende një datë, por një lajm është zbuluar. Kiara Tito do të jetë moderatorja e programit të humorit në ekranin e Top Channel çdo të diel, në dyshen Nevina Shtylla dhe Salsano Rapo. Rapi, shumë suksese Rapo e Kali. Shumë suksese Kiarës edhe të gjithë grupit të Portokallis, mezi po presim të shohim. Jep, duam të qeshim. Blendi, jepi Blendi, duam të qeshim. Jam çika, mund ta mbani një moment se do të mbani një të lutem. Ora e mbajmë me sa të duash. Segmenti juaj gota. Ora e do e mbajmë. Me çfarë do e mbajmë? Me dorë. Uu! Me duar. Lajmin. Ju kujtojmë edhe një herë pyetjen e pamundur për ta mbajtur pak. Mesatarisht një burri i duhen 45 sekonda për ta bërë këtë gjë. Çfarë mund të jetë? Nuk është të lidhi këpucët e tij, sepse ndoshta e bën edhe më shpejt të proces, nuk janë as të paaft. Besoj është diçka më interesante që të gjithë burrat në shtëpitë e tyre e bëjnë. Edhe gratë e bëjnë, po së fundmi me ndihmën e grave të tjera. 069-442-8873 fitoni kupon nga Enzo Attini. Po morët vesh gjë, ju qofshi. Nga kjo që thash unë tani. Jo, ti mirë the deri tani. Po shikoj diçka që ka të bëjë me inflamacionin, por doja ta ilustroja me ca foto dhe më bën çik foto të lëm kështu. Inflamacioni, fjala e ditës. Në trup, po, okay. Inflamacioni i cili mund të jetë një armik i fshehur i njerëzit, sepse ti se kupton që e ke, por e ke dhe inflamacioni mund të shkaktoj nëse lihet i patrajtuar, thon mjekët për muaj, ndonjëherë njerëz ka që i lën për vite me radhë, atëherë inflamacioni mund të shkaktoj edhe sëmundja kardiovaskulare, mund të shkaktoj kancer. Më thënë, jemi duke folur për gjëra që janë e të një natyre serioze. Është në flak. Kështu një farë mënyre, po. Pa. Se ndonjëherë ai manifestohet me, po themi, ke entje, mund të kesh skuqje të gjërave, por ndonjëherë ti nuk e kupton që je me inflamacion. Kështu që ne si ta kuptojmë, si ta dallojmë? Nuk e dallon. Pare. Nuk e dallon. Ajo çfarë un po shikoja këtu ishte që ka një dietë e cila ndihmon njerëzit që të jenë të përgatitur për inflamacione. Tash i kam ose si ta ulim pra. Dhe do fillojmë. Po, mund ta mbash nën kontroll në një mënyrë të tillë dhe bëhesh më mirë nga inflamacioni. Sa ta gjesh ti, kemi bërë analizat ne. Jo, unë kam vizituar, kam shkruar të gjitha këtu zonjë. Faleminderit zonjë. Zonjë, të lutem. Cila radio jeni ju? Albania Radio. Ja, tani jam. Na vjen çka do të thotë. Radio që shikohet. Pra, apo thoshim, inflamacioni, një armik i fshehur i trupit, mund ta kuptosh, mund mos ta kuptosh. Ndonjëherë ka ëntje dhe skuqje të pjesëve të ndryshme të trupit dhe ti e di që ke inflamacion, por ndonjëherë nuk e kupton. Ama ai vazhdon punon atje dhe nëse lihet i patrajtuar mund shkaktoj sëmundje shumë serioze. Kështu që po flasim për diçka që është e mirë, kur vjen mënyra e zgjedhjes së asaj që ham. Njëra nga gjërat më të mira që mund të hash nëse do ta luftosh inflamacionin përmes dietës tënde janë zarzavatet, por sidomos këto gjethet jeshile. Jeshililëqet i themin ne. Pra, jeshililëqet si çdo të sallata jeshile. Të gjitha këto kanë antioksidant, kanë apigenin, kanë flavonoide, gjithashtu. Flavonoide. Dhe janë shumë të mira për trupin e njeriu dhe janë një luftëtar kundër inflamacionit. E dyta në këtë dietë janë frutat në përgjithësi. Si, për shkak të vitaminës C, por në veçanti manat ose manaferra, dua të them gjithë kjo familja e manaferrave, nëse do të janë antioksidant shumë të fuqishëm. Po mund të ishte frutat e pyllit, da. Faleminderit për atë. Thana, mana. Cila është mbretresha e kësaj? Është ajo, çfarë quhet? Boronica egër. Boronica egra, ajo e kuqja kur është shtyp, që gjendet në tropoj. Ajo është, nëse nuk keni mundësi për boronicë të egër, edhe boronica e kultivuar është okay, por egra sigurisht. E merrni të egër, fusin në zip. E gjërat e tilla janë të shkëlqyera. Janë të shkëlqyera për inflamacionin dhe për shumë gjëra. Pastaj bishtajat.
Bishtajore. Bishtajat, do me thënë thjerëza, fasule, barbunja, të gjërat e kësaj natyre. Këto janë plot me folate, janë me magnez. Me protein, bimore. Protein gjithashtu kanë. Kështu që, emi ti folate. E pra i kam gjuar, e di. Kështu që tu. Ha, fasule. Po këtë më thëtë mami mua. Ha, fasule, se ka folate. Tjetër gjë që nuk e mendoja, nuk e di agjishë në këtë listë, janë shafrani dhe erzat të tjera. O, për inflamacionin e nona. Gingeri, kanela, e këto gjërat e tjera, janë shumë të mira. Kurkumaja që janë këto. Shafrane. Turmerikra, ku di unë. Turmeriku. Po, turmeriku gjithashtu. Turmeriku gjithashtu. Kanella shumë mirë. Nuk e di që turmeriku dhe shafrani janë njëta gjë, po. Edhe unë ashtu mendoja, nga ngjyra ndoshta. Po jo, kanë shije totalisht ndryshe. Vërtet? Po. Okej. Po ja kishë ushqimit. Tjetër gjë. Kosi dhe ushqimet e fermentuara. Pra, turshit. Probiotikët do thuash. Domethënë që kanë probiotikë. Do të them turshit. Turshit. Është më kollaj. Kombucha. Po, kosi dhe turshit janë shumë të mira, por madje kishin bërë një studim atje ku kishin krahasuar dy grupe njerëzish. Njërin që konsumonte ushqime me fibër të lartë dhe të tjerët, cilët konsumonin më shumë turshit. Gjetën që inflamacioni ulej më shumë nga turshit sesa nga fibra. Domethënë ishte më efektive. Megjithëse për mendimin e kombuchën, është shumë e vështirë gjesh kombucha. Ktu, po. Goca çfarë brezi jeni? Po shumë mirë për. Çfarë është kombucha më valla? Për tretjen edhe për zorrën. Çfarë është njëherë? Është një thartir. Okay. Mos më nga të më lini të mbaroj listën time. Si lëngu i turqisë. Më intereson kombucha fare. Turqisë o zot fillat. Lëngu i turqisë është Tajrani moj, është dalla. Lëngu i turqisë është tjetër gjë, lëngu i turqisë. Tani, ushqimet cilat janë të pasura me omega 3 dhe aminoacide. Ora më lini ta bëj këtë gjën. Është uzeja. Na sala fazanën që jeni mirë. Okej, nuk do ta bëjmë këtë gjë. Kafja dhe çaji e mbyllin listën dhe këtu mbyllet programi për sot. Shkojmë në muzikë dhe çaj. Duhet kafja dhe çaj apo jo? Kupton? Kupton? Flasim për inflamacionin. Po bre, lëngu i turqis. Ore, thashë turqis, por më doli gabim, më ngrën. Po mirë, apo e bëja unë këtë? Ti bëra atë. Ishte një batutë shumë e bukur. Ishte shumë. Po pse mërzitesh? Ne skemi inflamacion. Po se bëra sepse unë doja të kam kohë. Okej. Mos mërzit. Bëjmë rekrutimin e ti kontakt. Ne ata e tepruam, pranoje dhe pusho. Ej. Ej. Tiko. Tako. Tiko tako, të shohim. Kemë marrësin. Unë të zgjidhja këtë? Ai se bën zgjidhje. Të zgjidhet ti, ato dy tjerat i kam unë pastaj. Okej. Okay. Të shohim çdo zgjidhje. Fjalë që mbarojnë me ai, zonja e zotrin, keni 60 sekonda për dërguar në 069-442-883. Fjalë që mbarojnë me ai. Me j, domethënë. Ai. Si ai. Goodbye. Ja, unë tani së brendshmi pak po. Çaj. Çaj. Edhe po shaj. Jo. Me shaj dhe dyja. Po il. Po ilaj. Ilaj. Ilaj ti migo. Që duan kjallë me, kush për jush do të cjeli më shumë. E si që përë thoshe goca. Pra për inflamacionin? Jo, jo, s'flasë më inflamacionin. Në mojë gjerë, s'mundi tjetër, qaj e aty për sytë. Nuk sjellë, nuk sjellë. Nuk një për shikimin. Unë ka filluar të shohë, nuk shohë nga largë. Është për problem. Duhet bëj një vizitë abonisti. Më qartë, kur je më largë. Nuk i daloj do të ato shkronjat e vogle, të Top News-i, e ke parë? Të Top News-i? Po thua i ti bëj Top News-i më të mdaja. Merë Top News-i, thuaj. Alo? Lele, kalëm të këne dekadës, apo ti blendi këtë qëka tjetë për nështë? Ska rëmë gongu akoma. E kemi me gongu. E kemi atë klipin, DJ? Atë, s'kemi ko për atë klipin? Êshtë 8 sekonda. Ju lutem, vendosni gjithsesi. Blendi se anxim jetën sot. Jo ajo e Currit, është tjetër. Atë dërgoni mba Currin e ashtu ti. Po tjetër, u mbyll të gjitha trenin.